Përshëndetje nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në emisionin Parotlla. Nga data 6 deri në 11 qershor të këtij viti, Prishtina ka mirëpritur pranverën e librit dhe nuk e ka pasur mendjen vetëm tek zgjedhjet, të cilat sapo u zhvilluan. Për të folur për pranverën e librit edhe më shumë, unë kam ftuar një mikesh time personale, si edhe kryeredaktoren e shtëpisë botuese Pegi. Aida Baro, mirë se erdhe në emisionin Parotlla. Shumë kënaqësi që mbas kaq vitesh ne ritakohemi dhe flasim sërish për letërsinë. Mbasi që ka filluar edhe sezoni i plazhit, sezoni i verës, a mund të jetë Elena Ferrante libri që duhet mbajtur patjetër pranë vetes në çadër? Elena Ferrante e mban në çadër, në jastëk, në udhtim, në çdo moment, sepse është një nga ata libra që vërtet të mrekullojnë dhe nuk i lëshon dot nga dora, se gjejmë shumë veten atë. Duhet të thënë që ne te botimet Pegi jemi shumë të dhëna pas letërsisë feministe. Në fakt, kjo doja ta të të pyesja edhe për këtë. A është shekulli 21 shekulli i art i letërsisë feministe? Duke filluar që nga marrëset e çmimit Nobel, duke filluar që nga ky boom i letërsisë feministe ku tregohet një tjetër femër, jo femra klasike, po femra në gjitha nuancat e veta, kudo që ajo i ka të kryenësia. Por më tepër një grua që do të realizohet edhe qoftë, domethënë jo vetëm nuk i mbetet më ai cepi i vatrës, por një grua që do të realizohet. Nuk është thjesht domethënë femra që duhet të lajë, të fshijë, të gatuajë, të lind fëmijë dhe të rrisë ata. Tashmë është një grua në të gjitha faqet e saj, në të gjitha dimensionet e saj, sepse për fat të mirë, domethënë e kanë nisur Virginia Woolf, e kanë pasuar shkrimtare të tjera si Simone de Beauvoir dhe Goliarda Sapienza mund të afusja po në të njëjtën, nëse ajo do kishte qenë në Francë, sepse janë pak a shumë në të njëjtën periudhë kohore që kanë shkruar. Ndoshta ka qenë fatet i kanë pasur të ndryshme. Patjetër që është ndikuar sepse Modesta ka të njëjtin koncept si të Simone de Beauvoir. Ajo nuk shikon nëse është grua apo është burr ai njeriu që dashuron, po dashuron qenien, bazën. Dhe Elena Ferrante është në vazhdën e tyre. Në fakt është Elena Ferrante. Ju lutem, shtëpia Butuze Pegi, na hiqni këtë pikpyetjen shekullore. Asnjë nuk e dim. Të gjithë botës. Kush është Elena Ferrante? Asnjë nuk e dim, nuk na i tregojnë ata të shtëpisë Butuze kryesore që është edicione e on në Itali. Pse ata amerikanët që e kanë tis dy mbulese mbi personazhin e vërtet që shkruan me nofkën Elena Ferrante. Në fakt është një zgjedhje e saj. Do të mbetet anonim? Do të mbetet anonim. Ta nuk do. Që mund të jetë një mashkull që shkruan kështu për një femër? Jo. Jo, kam lexuar librat që meshkujve ose e ti. Doja thjesht të hidhja një tis plur. Një tjetër tis pluri, po mjafton ai gjë. Sepse në fakt tashmë para disa muajsh, në kohën që ne po nxirrnim Ferrantën e këtë mikeshën geniale, doli disa artikuj që supozonin që mund të ishte një mashkull. Një grua përkthyese, me mbiemër Raja, tani nuk më kujtohet mirë emri, dhe një grua përkthyese që po me origjinë nga Napoli dhe u bën disa verifikime të llogarive bankare, nuk e di se si kishin arritur në përfundimin që ishte kjo, por në fakt nuk e pranoja, nuk është se ajo ka dalë haptazi dhe ka pranuar që unë jam Elena Ferrante. Dhe deri në atë kohë, për mua nuk ka rëndësi autori, ka rëndësi momenti që libri mua më përcjell të gjithë atë që kënaqësinë shpirtërore, kënaqësinë estetike, kënaqësinë intelektuale, mbushjen dhe ngacmimin e mendjes, ngacmimin e trurit edhe frymëzimin. Nga mikeshat geniale të mbiemri i ri. Mikeshat geniale flasin për marrëdhënien e dy vajzave, dy shoqeve që dashurohen, urrehen, kanë xhelozinë njëra tjetrës, arrin në staza të ndryshme të marrëdhënies së vet.
Gjë që të gjitha ne e kemi kaluar. Atjeta. Kush më pak, kush më shumë, kush me më shumë shprehi, kush me më pak. Është një pjesë normale e shoqërisë. Të mbiemri i ri. Mos është momenti kur Elena Ferrante bën një të themi një si thirrje për revolucion të femrës? Në të vërtetë ndoshta kjo është ndjesia që më ka dhënë mua. Po, po. Ajo nuk kuptohet. Sepse mbiemri i ri faktikisht nuk kupton martesën. Po. Që në momentin po. Që ti si femër merë mbiemrin e ri, po. Është mbiemri i burrit. Nuk kupton vërtet. Jo të gjitha e bëjmë po. Të, sot. Por dikur ka qënë në detyrushme. Jo me liqë, por moralisht në shëqërisht. Moralisht ishte pa tjetër, sigurisht. Edhe në Itali është funksionon e njëta strukturë mendore të themi. Sepse për më tepër që edhe feja, katolicizmi, ka qënë një nga ato që e kanë mbajtur gruan shumë të mbyllur. Ndoshta një kanë ndikuar ka ajo, po në Shqipëri dhe në Kosovë janë të tjera rrethana, të tjera suaza, por që rezultati në fund është i njëjti. Në një farë mënyrë jemi me zdetar. Kemi të njëjtën lloj mendimi. Edhe bot kuptimi. Por në qoftë se në tek Mikesha Gjeniale diskutohet ose flitet, rrëfehet fëmijëria e tyre, e dy vajzave që nga klasa e parë me etapa, të mbiemri i ri shkon, fillon nga mosha 16 vjeçare, kur njëra prej Mikeshave, Lila, është martuar, 16 vjeçe, dhe tjetra... Ligjërisht e papranueshme. Në atë periudhë, ndoshta ishte normale, dhe Elena zgjedh, por ka një shtys që të vazhdoj shkollën, do me thënë një shtys të brëndshme, duhet parë dhe në kontekstin social. Është një Napoli me lagje të varfra, me djem të dhunshëm me njëri tjetrin. Atë që ne kemi përjetuar në Tiranë, në 87 edhe në 90-ën, sapo ra komunizmi, me ndryshimin e regjimit e kemi përjetuar. Do të thënë në faza të ndryshme dhe sot në pjesën rurale vazhdohet shumë Tiranës e rraf me çunat në lagje. Po, ose ti je çun i fort, sepse askush do të thënë nuk të apo të ti drejtohesh një gruaje apo një vajze me dhun, sepse ti je i forti, dhe ti duhet të kesh pikërisht. Kështu që, pra në këtë kontekst... Në këtë kontekst zhvillohet edhe jeta e këtyre dy vajzave. Pavarësisht miqësisë që kanë me këta dy shokët, me shokët e tyre, janë, ekzistojnë figurat e këtyre të fortëve që bëjnë ligjin. Dhe ato përpiqen të mbijetojnë. I forti lagjes. Ato përpiqen të mbijetojnë, ndërkohë që të mbiemri i dytë, historia e tyre merr një rrjedh krejt tjetër. Vajzat, Lila që martohet, por në vetvete nuk e di dhe nuk është e gatshme ta pranoj mëndërisht që kjo është një zgjedhje pikërisht, nuk e ndjen mbiemrin e saj të ri, nuk i përket. Ndërkohë që kuptohet, Elena mendon që tashmë Lila ka arritur atë që duhet të arrinte çdo femër, pra statusin e një gruaje të martuar me një burr të pasur. Realizimi i ëndrave. I ka shpërtuar varfërisë, por Lila në të vërtet nuk i ka shpëtuar vetvetes, sepse është një vajzë me një zgjuarësi mbi normale, dhe sigurisht që në kushte normale, ëndra e saj do të kishte qenë të ndiqte shkollën. Studimet. Sepse është shumë e zonja se sa Elena në zgjuarësi. Ndoshta Elena është shumë e përkushtuar me një vullnet të hekurt dhe nuk arrin atë që Lila e arrin për 10 minuta, Elena si duhet një kohë gjatë për të studiuar. Por, nga ana tjetër, të dyja këto vajza nuk arrin të shkëputen nga njëra tjetra, sepse gjejnë Mikesha Gjeniale, pikërisht, se cila gjejnë tek tjetra atë që i mungon vetvetes. Domethënë e plotësojnë njëra tjetrën. Plotësojnë njëra tjetrën, Lila me atë historitë e saj që përpiqet të studioj fshehtazi, të drejtoj
fshetazi, ndërko mbani natë me të shoqin, ndërko meri natë me Elenën që është duke studiuar, por nuk e vlerëson faktin që po studion, dhe Elena që ka ndjesim, do të martesën, do martesën, dhe ajo në mënyrë të pavedishme, është ambienti shoqëror i tillë që i ushqen me këtë lloj ndjenje. Historitë e tyre vazhdojnë deri në moshën deri diku në moshën universitare të Elenës dhe presim janë në përkthime sipër dhe dy vëllimet e tjera sepse është një tetralogji ku zhvillohet jeta e tyre në etapat e mëvonshme. Ajo që më ka bërë përshtypje është mënyra stili i Ferrantes. Është dhe në të dyja përkthimet janë të mira. Përkthimi i parë është bërë nga Albana Xhipi dhe përkthimi dhe Mikesha Gjenial është bërë nga Albana Xhipi dhe mbi emri i edhe kemi Mikeshën tonë prej vitesh. Duket sikur jemi rastësia, është rastësi shumë e bukur, po siç duket, ne ato gjëra që kemi pasur që të reja të vogla fare, themi. Që kur ne ishim Mikesha Gjeniale dhe punonim bashkë. Punonim bashkë dhe ndanim dashurinë dhe pasionin për librat, ja ku erdhi sot koha ti flasim bashkë ato. Pikërisht, dhe është gjë shumë e bukur, sepse gjendesh po me të njëjtit njerëz që ti ke pasur në rinin e hershme, apo në universitet, apo në shkollë, dhe në rrugë të ndryshme, kemi arritur në të njëjtin përfundim dhe kjo është shumë e bukur, sepse rigjëndesh, po shpirtërisht, po përsëri me ata njerëz që ti vërtet i ke dashur. Edhe pse koha ka kaluar, jeta ka vazhduar dhe shumë gjëra nuk janë fare njësoj. Sigurisht, sigurisht. Po duket sikur ne kemi mbetur dhe s'kemi mbetur të njëjtat. Dhe dashuria për librin ka mbetur e njëjtë. Patjetër. As ajo nuk besoj se do na ndryshojë ndonjëherë ose nëse do vi dhe do rritet. Megjithse, se po bëj një parantezë të shkurtër për të ndërprerë këtë të Elenës, ka momente që nga ngarkesa e madhe e punës dhe lodhja them, pse zgjodha këtë profesion? Sepse por të falë shumë shumë dashuri se sa e vuajtje dhe lodhje. Pendohem një njërë sa për e kam thënë se nuk do të dija çfarë të bëja tjetër njëtë. Kështu që paga shumë edhe kjo vjen në këtë lloj stadi vjen dhe në këtë lloj frymë. Faktikisht ajo është shumë feminist si libër, ëh? Absolutisht po. Është shumë feminist. Më thënë, praktikisht Elena Ferrante sjell në tetralogjinë e vet katër etapat e jetës së një femre: fëmiria, rinia, mosha mesatare dhe pastaj mosha pak më e vjetër. Moshimi i tyre. E moshuar, më pëlqen. Pak më e vjetër. Pak më e vjetër. Dhe shiko, janë ca gjëra që duhet i pranojmë. Vinë natyrshëm. Vinë natyrshëm. Rëndësi ka ti të shijojmë të gjitha etapat në momentet ashtu si që vinë. Sepse në qofë se jemi me 25-50 dhe them, o, si kam qenë në urë, kam qenë në renë, nuk e për të shiuar kur jetën. Pra ndaj më pëlqenë modeste. Në moshën 60 vjeqare, bje prapë në dashuri, këshu që... Nuk i dje. Plakja fillon atër kërë fillon në trurit i sot vetës që u plakë. Po. Dhe për të lidhur nga Elena Ferrante, anonimia e madhe feministe që na përshkruan katër etapa, te Tom Kuka, Hidden Mi Kaldrëm, dhe vazhdojmë pyetja, kush është Tom Kuka? Tom Kuka është një personazh shumë i njohur i publicistikës edhe i ekranit në Shqipëri, por duke qenë se ky është, ai ka provuar her pas here të shkruaj, por duke qenë se nuk do që jo të identifikohet, por do që të vlerësohet anonimisht. Nëse njerëzit do ta vlerësojnë atë që shkruan ai, letërsinë që ai bën, do jetë është një shumë kënaqësi edhe për atë dhe për ne si shpimbotuese që kemi marrë përsi për këtë lloj sfide të themi, por në qoftë se thjesht do shfrytëzonte emrin e tij, kuptohet që do kishte shitje të pafundme, por nuk pretendon shitje, nuk pretendon para nga letërsia, pretendon shpagim për atë që ka hedhur mbi letër. Pikërisht, pikërisht. Dhe për mua ka qenë një bashkëpunim shumë i bukur dhe gjatë punës që kemi bërë për redaktimin e këtij libri, sepse mendoj që është një nga personat që më komod për të bashkëpunuar dhe për të kthyer te romani, mendoj që i mungonte
frymës së letërsisë shqiptare, ky lloj romani, sepse na sjell një Tiranë të harruar. Kaldrëmin. Kaldrëmin që s'ekziston më. Që s'ekziston më. Hidet. Ato shtëpit e vogla tipike të qërpiqit. Të qërpiqit. Me banjën në fund të oborrit. Banjën në fund të oborrit, baçet me pemë dhe me lule të vogla, çezmën. Atje në fund të oborrit sërish se pra, do ujitë i baçja. Është një atmosferë, është një atmosferë, por edhe Tiranën orientale. Po sigurisht, sepse në sepse fundit në atë periudhë u ndërtuat. Historia e viteve 20-30, domethënë nuk kishte kuptet dot orientalizmit edhe gjithë mënyrës së jetesës asaj periudhe. Dhe duket si një libër thriller, ka dhe një thriller që përshkon gjithë fillin e romanit, është si një fill lidhës për të zbuluar një vrasës, por dihima që është një intelektual, do të thosha, i studiuar jashtë, ka marrë përsipër të kthehet në Shqipëri për t'i ndënjur pranë së jëmës. Tani po flet për personazhin. Për personazhin sigurisht. Se nga Tom Cooke. Shiko, është e çuditshme që ti kalon aq rrjedhshmërisht nga personazhi te autori dhe sepse e kundërta, sepse ke punuar me ta, po, i ke lexuar, jo i ke lexuar, i ke studiuar. I ke studiuar, por është edhe një si të thuash, nuk i ndaj dot personazhet real nga personazhet e librave, tashmë imagjinoj që ai që shkruan hedh shpirtin aty. Pikërisht. Imagjinoj, domethënë në kokën time tashmë un të gjithë personazheve që kam lexuar apo kur redaktoj, un i ndërtoj në kokën time mizanskenat, dialogët, mënyrën e meditimit, rallë më ndodhë që të mos ketë një fytyrë personajin në kokën time. Kështu që prandaj dhe kjo kalimi është i përhershëm, sepse mua më janë bërë si pjese për ditëshmërisë, janë të përbrëndësuar atashmë. Dihima? Dihima është një personaj shumë karizmatik. Do thëtë që është i lexuar, por nga ana tjetër nuk e shpëton dot mjedisit ku ai e zhvillon jetën e tij. Pse a është dikush për njësh që i shpëton mjedisit ku jetojnë? Nuk e di. Nuk do doja të thosha përgjigje po ose jo, sepse përpiqemi t'i shpëtojmë. Dhe pastaj shkruajmë libra si të modestë, sa dhe, po t'elin aferantës. Dhe sa i shpëtojmë pastaj është tjetër gjë. Po të paktën përpiqemi, do më thëmë, përpiqemi të kryojmë një frym tjetër, një mjedis tjetër, me miqt apo me njerëzit tanë, ne i shpëtojmë në një farë mënyre. Do shta duke u mbyllur në një fluck, por që të guacka jonë e lumtur. Te guacka jo që na bën të ndihemi mirë, që na bën të ndihemi mirë dhe të mos kemi konflikte, do me thënë të mëdhaja dhe edhe ndryshime, oscilacione, lëkundje të mëdha. Dhe nuk i shpëton dot sepse dihima dashurohet ose merë një grua, themi, për të kujdesur për të, sa dijen, më ka pëlqyer shumë figura e saj. Dhe autore ka trajtuar me shumë, po, me dashuri, sikur e ka ledhatuar, është kujdesur për të. Në kuptimin që në qoftë se duke i dhënë dihimës këtë lloj karakteristike për një njeriu intelektual, pavarësisht se kthehet në Shqipëri dhe nuk i shpëton dot dhe merr një grua për të kujdesur, për të larë, për të pastruar etj., dhe për ta pasur dhe për të dashur, jo, nuk martohet. Nuk martohet, është një bashkëtesë, themi, në kushtet kur Sadia mbetet sërish një figurë e nështruar në një farë mënyre. Por prandaj thashë është pika e martesës shqiptare, po, pavarësisht se mungon martesa si akt. Ligjëri e ligjshme. Dhe prapë, do të thonë, mbetet një figurë që e ka trajtuar me butësi, që nuk e gjen në përgjithsisht në ose japin figura heroike ose figura të nështruara krejtësisht etj. Dhe gjithë ky fill lidhës e bën filli lidhës është gjithë kjo vrasje që ka ndodhur
një nga tregtarët e pasur të qytetit të Tiranës, gjet në Tivrar dhe përshkruhen situata dhe rrethana nga më të ndryshmet që çojnë drejt homoseksualitetit, drejt drejt atyre tabuve të cilat tabuve, nuk fliten. Po, me zë të lartë. Nuk fliten me zë të lartë, por që kryheshin ama. Dhe ndoshta prandaj edhe Tom Kuka, sepse nuk duan të themi gjërat ballit haptas. Jo, nuk ka lidhje me atë, jo, nuk besoj. Domethën ai e ka për vitesh këtë lloj pseudonimi kur shkruan. Kështu që thjesht ai tashmë ka mbledhur gjithë atë çka ndër vite Tom Kuka, gjithë atë çka çka mbledhur dhe çka menduar për Tiranën, e ka hedhur në këtë libër. Pse e ka zgjedhur pikërisht hidet si simbol? Si simbol i Tiranës. Janë simbol. Janë simboli i Tiranës, domethënë i Tiranës së vjetër. Ishte shpive me bashkë. Sigurisht, i Tiranës së vjetër. Nuk po flasim për Tiranën e sotme. Tiranën e sotme nuk gjejmë më. Nuk gjejmë më asgjë nga ato çka ka kaluar. Edhe ne nuk gjejmë më bashkë me trëndafila. Që kemi qenë, nuk kemi pasur këtë lloj atmosfere në përpallate, në përgjëra, nuk e gjejmë më. Unë nuk kam jetuar në Tiranë, nuk kam jetuar në disa qytete të Shqipërisë. Shtëpi Tiranës, dhe tipike. Tipike. Dhe prandaj i di në detaj. Bashkë. Kështu që muri dhe ka qenë shumë e bukur sepse në panajirën e librit vinin njerëz që e kishin përjetuar atë lloj Tirane dhe mbasi lexonin librin, vinin dhe ishin të emocionuar. Të çmallesh, çmallesh me familjen tënde, normal. Se sjell një atmosferë të but të rikrijuar në një Tiranë kaotike. Të but me një thriller vrasje brenda. Mbetet shumë e bukur është gjithçka që lidhen me njëra tjetrën. Nuk është atëherë ka qenë gjithçka mjaltë e qumësht. Sigurisht, asnjëherë nuk është mjaltë e qumësht ose fush me lule. Një ndër eventet, ngjarjet që Shtëpia Pegi bëri gjatë panajirit të librit ishte edhe promovimi i librit të Ndriçim Ademaj, Pa heronj, pa buj. Po. Ndriçim Ademaj, autor nga Kosova, çfarë do të thotë pa heronj, pa buj? Çfarë sjell ai në këtë libër? Në fakt Ndriçim Ademaj deri tani ka shkruar poezi dhe ky është romani, domethënë romani i tij i parë. I është kthyer, ka kaluar në prozë, të themi, ndoshta thjesht sepse ajo shpreha e tij e brendshme ka dashur që të shkojë në këtë drejtim, si thua, është kushtëzuar nga mundësia e shprehjes së tij. Dhe është një roman që mua më ka lënë mbres, sepse duke e lexuar në poezi, tashmë është shumë ndryshe. Ruan atë anën poetike, por ka shprehur, themi, një Kosovë ose një Prishtinë, dhe një Kosovë, një Kosovë është nga Prizrenjë. Po, një Kosovë që ne nuk e njohim. Rrëfen për shqiptarët, por edhe që jetojnë në Shqipëri. Po, për shqiptarët që jetojnë në Shqipëri, por edhe edhe për kosovarët vetë, sepse ai rrëfen nga këndvështrimi i një fëmie. Okej. Okay. Dhe janë dy, themi, dy paralele. Pas luftës, besoj. Jo, është situata para fillimit të luftës dhe gjatë luftës, por rrëfimi ka dy linja kryesore. Linja e parë është autori, ose më thakt, personazhi, Jimmy. E sjaruam që ti autorin dhe personazhin nga të rronë. duhet jetë në një cenë profesional. E po, tani, ka gjithite. Dhe gjendet në rrugëve të Gjenevës, mua më kujton shumë atmosferën e Remarkut, Arkun e Triumfit. Mm-hmm. Nuk e di sa njihet në Kosovë, por në Shqipëri njihet mjaftueshëm. Dhe atë trishtimin, dëshpërimin, moskokçarjen dhe një pranim të kësaj gjendjeje. Në një farë mënyrë edhe me një lloj ironie, me një lloj sarkazme,
që përgjithsisht nuk e kanë autorët shqiptarë. Do të thënë, përjetimet janë shumë epike, janë shumë në autor të tjerë. Ndërkohë që ndriçimi e shikon personazhin, do të thënë, me humor, jo me humor të zi, me ironi dhe e ndjen, e mban larg nga vetja në një farë mënyre thjesht përshkruan, nuk merr pjesë në ato çka bën personazhi, përshkruan gjithë atë. Nuk është pjesë përbërëse, ndërsa nuk është aktor, është spektator. Po. Si thua që ka lënë dorë të lirë personazheve të veprojnë. E kanë udhëhequr personazhet drejt këtij përfundimi apo drejt shkrimit të këtij libri. Dhe pjesa e dytë me një flashback, Jimmy, i riu Jim që endet rrugëve të Gjenevës, me një flashback rikujton në kohën e kur ishte fëmijë, fëmirin e ti në Kosovë, me pak para fillimit të luftës dhe fillimin e luftës, nuk përshkruhet me nota epike, tragjike, me vrulle, me pathose. Pikërisht është pa heronj, pa buj, sepse vet personazhi nuk është i bujshëm. Është pothuajse i nënshtruar, por e ka pranuar tashmë dhe thot, okay, kjo është jeta ime, unë kështu do të bëj, kështu do eci, le të më çoj jeta ku rrjedha jetës ku mundet. Dhe notat në pjesën e dytë janë më të buta, janë më të ëmbla, janë ndoshta dhe ai poeti që gjendet brenda ndryshimit në këtë rast është faqur aty. Megjithse ndjen atë dhunën, jo dhunën, po egërsinë e babait të tij. Ka një marrëdhënie të vështirë me tjatin. Ka një marrëdhënie të vështirë me shokët e klasës. Por përshkrimi, mënyra se si ai trajton, i shikon, ka frikë, i largohet, do që të rritë të bëhet pjesë e tyre dhe asnjëherë nuk arrin të bëhet njësh me ta. Por gjithmonë është ajo frika që kanë fëmijët, po t'i largohem dhe po të bëj çdo më ndodh. Mua më ka lënë brez shumë momenti i fillimit të luftës, pastaj largimi, sepse fëmijët ishin janë të njëjtë si fëmijët serb, si fëmijët shqiptarë. Është jetonin në një lagje, jetonin, luanin bashk dhe papritur e pakujtuar të rriturit i ndalin. Nuk i lënë më fëmijët të dalin jashtë, të luajnë. Shtëpia e nimit, nga dhënimit rrësohet e gjitha sikur nuk ekziston, nuk ka njëri në atë shtëpi, ndërkohë që shtëpia e shoqes së tij me cilën ai kishte një flirt të vogël, si çdo fëmijë, shkëlqente nga dritat dhe gjithçka rrotullohet rreth përjetimit të tij, largimit nga shtëpia, mënyrën se si ai humbet marrëdhënien me tjatin dhe aty në këtë karvan të madh që nisen. Janë të gjitha këto, ndoshtë megjithëse është trajtuar me shumë dashuri nga autori, tregojnë traumën që ka psuar ai fëmijë. Dhe Jimmy i ri rrugëve, që endet rrugëve, që dashuron Sarën, ka një histori dashurie që nuk përfundon si histori dashurie, është një histori gati as platonike, por një nga ato histori që zakonisht ne themi një histori idiote, po që na ndihmojnë domethënë të rritemi. Por janë të gjitha pasojë e asaj gjendje të vetmuar dhe traumatike që ai ka përjetuar në fëmijëri, duke na sjell një atmosferë të asaj Kosove, na sjell të një fëmije, na sjell atmosferën e gjithë fëmijëve të tjerë. Dhe prandaj them që nuk ka tone patriotike, pathos, i kemi parë të gjithë. I kemi parë të gjitha këto në për televizione, në për libra të tjerë. Këtu kemi një fëmijë që nuk i ka shpëtuar dot traumës së vet. Dhe e shpjegon atë pa heronj, pa bujë. Pikërisht. Aida, ka diçka që do doja ta thoja, që unë s'të pyeta? Jo, unë mendoj që kemi folur mjaftueshëm për gjithë librat dhe nuk dua që ti bezdis edhe apo duke shtuar gjërat e tjera pa fund. Për letërsinë unë mund të flasë
Pyetja e fundit. Nëse do mundesh të merrje vetëm një libër me vete, këtë do merrje? Oh, nuk e di. Mendoje. Nuk e di. Mendoje dhe do më thuash për një libër që nuk e kam lexuar ende. Ose një libër që s'e lexuar. Ka shumë. Ka shumë. Edhe në shtëpinë time po bëhet më shumë pjesa e bibliotekës e librave që nuk kam lexuar sesa ata që kam lexuar. Kështu që nëse ndodh dhe ndonjë gjë të parën që do më kapte dora, çfarëdo që të ishte do ishte një zbulim tjetër. Unë të falenderoj shumë që ishe në Parrotlla. Faleminderit. Dera e studios tonë është gjithmonë e hapur dhe ti je gjithmonë e mirë se ardhur këtu. Shumë faleminderit, shumë kënaqësi. Për të folur jo vetëm për librat, por edhe për projektet e tjera të Shtëpisë Botuese Pegi, edhe pse jo, edhe bashkëpunimet me Kosovën në të ardhmen. Shpresoj që të jetë të vazhdueshme. Unë e kam zbuluar vonë, me thënë drejtën, por është një nga ato vende që e dua shumë. Faleminderit shumë edhe një. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, vazhdojmë këtu. Mos harroni që emisioni Parrotlla transmetohet çdo të martë në ora 22 në valët e Radio Televizionit të Kosovës, si në toksor edhe në satelitor. Bashkë miru pafshim në emisione tjera.